Shqipe, Mirdita, si jeni? Forca, forca, forca Shqiperia. Ja, unë thash të bëj edhe një video. Se si ndaloj tash edhe une, jam me ju. Kështu, vllazëri dhe motra. Po mendoj një çka të fol sot. Sot kam formuar një lëvizje, movement. E jam vetë tash, po jam aty me ju. Po bëj diçka edhe nga shpirti, edhe nga zemra. Si tash mendojmë neve kush do të udhëheqë Shqipërinë? Unë kam bërë një program për qeverinë të re. Nuk do të shpjegoj tash programin. Po një nga pikat e programit, e para është korrupsioni, e dyta është me njëherë kontroli i të krejtëve fondacioneve në Shqipëri, fall of money, edhe më tepër, tash fillojmë nga Shqipëria, fall of money, kjo është shumë e rëndësi. Pse? Pse në Shqipëri kanë shkuar lekët si? Ku kanë ikur lekët? I ka marrë Edi Rama në xhep, i ka futur? Jo, si ka futur në xhep. Ashtu, është e vërtet. E unë këto video të bëj të shkurtra, pse kur janë të gjata nuk mi marrin, edhe duhet të ruhem çka duhet të fol. Por duhet të thëmë, fall of money. Edhe të krejta do t'i gjejmë. Që të nga krejt fondacionet, ato çka ka shkuar kesh, ato do t'i gjejmë më vonë, por këto çka ka ikur këto vitet pre 91-shin, jo vetëm kur ka qenë Edi Rama, por nga 90-ta. Nga 91-shin. Se 92-shin u formua çuditërisht fondacioni Soros. Ka qenë në kohën e Salës, tash duhet me pyet këtë, po nuk e pyesim asnjërin, neve do t'i shkojmë fall of money. Me ligje me krejt. Kjo është pika e dytë. Mos folim për shëndetësinë, mos folim për bujqësinë, mos folim për krejt pikat janë brenda. Për pensionet edhe të krejta, se ka lek sa të dumi ne. Besojnë neve ose nuk besojnë. Ku janë lekët? Shqipëria miliarda, Serbia Vučići miliarda, se di kush, se di si është Kosova, Albin Kurti, por unë deri tash kam parë një fotografi me Sorosin, po nuk e di sa është i lidhur me Sorosin. Po kisha dëshirë të thonë këtu, kur kanë dalur këtu, ik pe ati njeriu pse ta anë shpirtin ai. Shpirtin. Ik. Ashtu, vllazëri. Kaç për tash, roft Shqipëria, roft.